Mirëmbrëma të nderuar miq të televizionit Adrianet dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni sportiv që si çdo të hënë mbrëmje na gjen bashkë për të diskutuar rreth sportit. Me të ftuarit e mbrëmjes së sotme do të diskutojmë rreth postndeshjes Itali-Shqipëri si dhe gjithçka që rrethon ambientin kuqezi pas kësaj ndeshje, ku realisht duhet thënë se në prag të ndeshjes së nesërme me Bosnjë-Hercegovinën situata nuk është aq e mirë. Prezantoj pa humbur kohë të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Me mua në studio janë dy kolegët e mi gazetar, Artur Koriku dhe Drilon Xhepollari. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma, mirë se gjetëm. Artur, për pos humbjes, rezultatit që morëm në Renzo Barbera, që normalisht deri diku pritej, duhet thënë se situata që po kalon në skuadra jon nuk është nga më të mira. Të realisht në këndvështrimin tënd, çfarë po ndodh në ambientin kuqezi? Tashi neve informacionet i kemi nga burimet e tërthorta, sepse ajo që na është thënë është që situata nuk është aq ka siç e bëjnë me fjalë ose siç lexohet në për blogje që lexojnë rëndom në internet. Por sidoqoftë diçka ka. Pra aty ku ka zë, nuk është pa gjë thot populli jon. Kështu që ne po e kapim kaneshja në Itali. Ishte një neshje e shumë pritur, sidomos nga tifozët e shumë shqiptar. Janë disa breza tifozë shqiptar, që nga koha kur është parë Italia, pra që daton para viteve 70, kur fillon të hynë në Shqipëri dhe televizionet që përcjellin ndeshjet, pra është brezi i Mazzolës, i Domenkinit, i Faketit, i Bonisenjës, etc. që dolën nën kampion botën vitin 1970, me tifozë shumë, por që dëshira e tyre ishte që të shihnin një herë të ndeshësh me kontar, pra të shihnin një herë live që thonë për stadiumet tona, por që nuk patën fat. Pastaj është i brez më pas, është brezi që dolën kampion botën vitin 1982, Tardelli, Cabrini, Paolo Rossi e tjerë, që dhe ato arritën kulme, por që edhe ato nuk arritëm të shohim në stadiumin tonë, dhe brezi i më vonshëm me Roberto Baggio në kompani që dolën nga kampion botë në Amerikë në vitin 1994, edhe që prapë nuk arritëm të shikojmë. Dhe kjo është brezi i fundit i futbolistëve, por që fatmirësisht u realizu pra shortin e ndeshje që të ndeshjim. Pra, kjo ishe një ndeshje e shumë pritur, nuk pati karakterin e një ndeshje përplasje, po kishe më shumë karakterin e një ndeshje të shumë pritur dhe me shumë interes nga tifozët shqiptarë, të shumë, sepse tifozët Italia ka shumë tifozë, në jo vetëm Durrës, po më në gjithë vëndin, për vetë nivellën e futbolit, për vetë që ka qenë shteti që na ofron të futbolin në valve televizive, pra ka shumë gjëra që na bashkojnë me futbolin italian, dhe kjo ndeshje pikrisht në këtë atmosferë zhvillua, pavarësisht pasaj që edhe lojtarët tonë, përveç flamurit që përvajsojnë, kishën dëshirë të paraqitet sa më mirë, sepse janë ndeshje ku aty të reguen dhe vlerët e vetë dhe sa vlerën edhe në mërkatën futbolistike, pra të paraqitet një formë sa më mirë që të shofin ato menagerët dhe futbolit se sa vlerën, sepse ishe të janë ndeshje ideale për para se tila. Pra në këtë kjo ishe paka shumë pjesa sportive dhe atmosfere në cilën zhvillu kjo ndeshje. Pastaj është vetë ndeshje që dha një rezultat shumë pranushëm, ajo është një fitore jo e thellë, është një fitore që nuk u arrit pas sakrificës nga ekipi italian. Neve bëm një treguam çka kishim mundësi të tregonim, treguam vlerat tona, pra që ndruan fush, luajtën futboll, krijuam dhe raste, sidomos ato të fillimit ishin raste shumë mira për shënim. Patjetër. Pra që mund kishim shënuar edhe gol. 1-2 pra rasti i Cikalleshit, rasti i Roshit dy herë. Ishin pra raste, pra neve nuk ose treguam. Neve nuk ose u mlodhëm mbrojtja, ne sulmum. Me fjalë dhe po rezultati kuptohet që është një skuadrë katër kampionë bote, një kampionë Europë që patjetër. Dhe që përveç se po gëzojnë edhe formën më të mirë sportive. Pra, sipas analizave të futbollit, pa dhe që shikojmë ne, thotë është me fat Ventura që ka të tillë lojtar. Po të jetëm syt vetëm pak mrapa, të shohim kampionatin europian të vitit që kaloi. Shohësh ekipin e Contes, është shumë i varfër me emrin në raport me dhe pra Conte u detyrua të improvizonte sulmues, merrte Edrin e ku do diun lojtar tjerë që nuk ishte sulmues ose atë Pelen që luan kinë etj etj që Zazën, kurse Zazën, kurse sot
ka lojtarë të kalibrit që i vlen 100 milionë ka klauzolën Beloti, Immobile që po jeton, po kalon një formë shkëlqyeshme, para është goçënuesi më i mirë i Lazios dhe goçënuesi më i mirë i Itali, është insigne që i bëri gol Realit Madridit. Pra, të mbështetur mrapa nga Verratti, nga lojtarët më të kushtueshëm ku tu në Europë, De Rossi, e të tjerë futbollistë ka gjithë me radhë pa arru atë fashën mbrojtëse të Italisë me treshin Juventinë. Po vetëm Juventinë, po është Deshilio, është Romagnoli, pra lojtar që kushtojnë, është Darmian, janë lojtar. Pra ka i grup mrekullueshëm lojtarësh që nuk i ka pasur as trajner më përpara si Conte ashtu dhe Prandelli. Pra ky ishte Italia me cilën u ndeshëm ne. Dhe kështu që unë humbja në qujë dinjitose dhe të pakundështueshme, sepse neve nëse arrin trafim Italinë, Gjermaninë, ne jemi kampion bota. Me fjalë. Unë e kam synimin që ne trafim vendet me popullsi sa vendi jo dhe me nivel futbolli normal mesatar dhe jo ekipet që kanë kulme, Spanja, Italia, Gjermania, Franca, Anglia, po të mundësh këto, je në lid, me fjalë. Po fatkesisht ose si themin ne nuk e kemi nivelin e futbollit të kësaj kategorie, me fjalë. Ato kanë kampionatet mrekullueshme, kanë skuadra, kanë akademi. Pra që po të analizosh humbjen, me Italinë është një, për mua nuk është në level inteligjence futbollistike. Ne duhet të analizojmë humbjet me Izraelin. Si që ndodhi me Izraelin. Me Izraelin, nëse domethënë nuk luajmë mirë me Maqedoninë, me vende të tilla që pak a shumë që me nivelin rajonet, por që nuk kanë dhe popullsi të madhe. Ndërsa për sa i përket pastaj post ndeshje, kanë shpërthyer polemikat, siç thatë edhe juve, nuk mendoj që nuk është ajo klima e unitetit në skuadër, pra një skuadër është e ka karakterizuar realisht. Po natyrisht, sepse neve nuk kemi yje, ne kemi lojtar modest që luajnë kampionate modeste ose që janë rezerva në ekip, pra nuk kemi lojtar klubi të fuqishme që të kemi një kontare me emra me yje, për shkak se të kesh tre kadra asa ose dy të tillë për shembull, ne nuk kemi asnjë nga ato. Ne kemi lojtar që dinë luajnë futboll, por nuk janë asa. Me fjalë ndryshe nga këto ekipe të tjera që ne përmendëm, që janë lojtarë fori klasë të tashëm më. Kështu që prapë flitet që është cënu ky unitet në skuadër për shkak të këtyre fërkimeve që ka pas midis trajnerë dhe një pjesë të futbollistëve, të disa futbollistëve, të cilët pretendojnë se padrejtisht nuk janë fut në skuadër. Unë mendoj që ky është një konflikt jo pra nuk ka bazë. Nuk ka bazë, pra nuk është një konflikt me bazament, pra me që kanë të drejtë për shkak futbollistëve, sepse trajneri është ai që është caktuar që të bëjë selektimin, pra nuk është vetëm trajner me stërvit, është dhe selektor. Trajner, pra ai mbledh lojtarët që i duken atij më të përshtatshëm dhe bën formacionin po ai dhe mban përgjegjësi për rezultatet po ai. Kështu që në këtë rast unë nuk jap as pak drejtë atyre futbollistëve, cilët pretendojnë se padrejtisht nuk janë futur në lojë nga Debiasi. Debiasi ka përgjegjësi të marrë dhe të fusi këtë do qefi atij. Unë ndoshta pak më vonë do jap dhe shembuj të konflikteve të trajnerëve të mëdhej të botës me futbollistë po kaq mëdhej, por që për idenë e vetë nuk i kanë futur në lojë. Po them të diskutojmë çim më vonë. Patjetër. Për ta vazhduar idenë e turit Drilon, nga buron sipas teje ky lloj mlefi ndaj trajnerit. Mos ndoshta edhe fryma e përgjithshme ndaj trajnerit dhe Biazi ndoshta nuk është nga më të mirat brenda grupit. Dhe sigurisht pastaj kanë dhe këto pasoja që lojtari ngre krye kundra trajnerit. Gjithmonë pas një humbje, ai që po themi kritikohet më tepër është trajneri dhe kur fiton ekipi merita më madhe shkon futbollistëve. Në këtë rast kur humbet trajneri, kritikohet trajneri për zgjedhjet dhe për gjithçka që zgjedh dhe lojtarët që grumbullon dhe hedh në fushë. Por për çështjen Xhaka unë mendoj se ka pasur pak kënaqësi pas përfundimit të kampionatit evropian, mos harrojmë që Xhaka u zvendësua dhe më pas përplaset e shishën ndeshjen me Zvicrën dhe fillojnë domethënë pak kënaqësitë e tij ndaj Debiazit. Edhe kjo pak kënaqësi është akumuluar në ndeshjet e kaluara, ka vazhduar, ka arritur një pikë. Ai vërtet është një futbollist shumë i rëndësishëm, është lojtar me vlera, luan nivel të lartë me Bazelin, ka luajtur në Champions, një lojtar me eksperiencë, por Debiazi argumentoi qëndrimin që un vendos për arsye të ndryshme tekniko-taktike këtë formacion. Në momentin pati dhe një shpërthim, por nuk është vetëm çështja e Xhakës që shqetëson, sepse Debiazi në një farë mënyrë ka bërë shumë armiq
po themi futbollist në këtë periudhë, nuk është i vetmi. Është Abrashi, vetëm në këtë. Abrashi nuk është ndier, nuk ka bërë ndonjë deklaratë, ka pas gashi përfundimisht. Është larguar, është përfundimisht përjashtuar nga kombëtarja. Për arsye që Debiazi në konferencën e parë në përgatitjen për ndeshjen me Italinë deklaroi që është lojtar që nuk është në planet e mia. Ndërkohë që ai ka zhvilluar performanca të mira në MLS. Megjithatë ndalem këk lojtarë të tjerë. Rasti i Kaçës, një mesfushor mjaft i mirë që vërtet Shqipëria ka nevojë për një lojtar të atill në mesfush, organizon i sakt në veprimesh, pak gjanxet, edhe këtu sërish Debiazi me Kaçën patën disa konflikte me Gashin në media. Edhe në këtë moment edhe Kaçë u largua. Është shala, mos flasim pastaj për Rashicën, ishte edhe një zgjedhje tjetër që ngeli jashtë Europianit dhe preferoi që të qëndroj, dhe më të luaj për Kosovën. Në Shmeja, një futbolist në fillim i preferuar nga Debiazi, lojtar me aftërënësishëm, misak në ditje standarte, një lojtar që Shqipëria ka nevoj. Përfundimisht, Debiazi vendosi që nuk bën pjesë në planet e mija për arsye, të disa konflikteve që ato padhën me njëri tjetrin. Pra, duhet them që ka pasur disa konflikte, por këto dalin gjithmonë në momentin që ekipi humbet ose ekipi është në vështirësi. Kjo tregon që në ekipin kombëtar mungon një lider, do thoja. Është shumë e rëndësishme largimi i Lori Kçanës, vërtet kaloi atë moshën, por një lojtar lider që lojtarët e ndjejnë në fushë dhe jashtë saj. Është një lojtar që fjala e tij dëgohet në dhomat e zhveshjes. Jo se Agulli është një lojtar që nuk i ka këto karakteristika, por është shumë e rëndësishme, është nuk mund të jenë gjithë lider. Agulli është lojtar i mirë me eksperiencë, ka luajtur në nivele të larta. Ndoshta nuk ka autoritetin që kishte Cana. Por Cana është një lojtar tjetër, është ai që i bashkoi gjithë për mënyrën, argumentat mediatik, një lojtar shumë i rëndësishëm. Dhe kjo ndihet edhe vet futbollistët jashtë kamerave pranojnë këtë fakt që mungesa e kapitenit ndihet, domethënë Loriku është Loriku. Tha dje në konferencën për shtyp Frederik Veseli, i mbrojtës i ri që është bashkuar së fundi me kombëtaren, i perspektivës. Pra, ka ndikuar, mendoj që në rast se do ishte kapiteni Lori Kçana në këto momente, s'do kishte edhe kaq shumë konflikte ndërmjet lojtarëve, pasi përveç këtyre ka dhe lojtarë të tjerë që janë pak kënaqur me Debiazin. Ti jemi realist, nuk është se janë të gjithë, pavarësisht se nuk duan ta bëjnë publik. Gashi, më fal, Xhaka ka bërë vendimin e tij publik për arsye se është lojtar që ka një nivel caktuar, luan në një klub të fuqishëm, është titullar i padiskutueshëm, shumë i vlerësuar, edhe nuk është se ka dhe ai shumë nevojë të luajë për ekipin kombëtar, ndërsa pjesa tjetër kanë vërtet nevojë që duken të bien sy. Sigurisht ndeshja me Italinë është një ndeshje luksi që të gjithë kanë ëndër ta luajnë, madje ta shikojnë, jo ta luajnë. Po normalisht 11 vet do luajnë. Po sigurisht, por do të them që 19. Kualifikueset për Europianin kanë nisur kështu. Në fillim e nis Bekim Bale, i goli mrekullueshëm, marrin 3 pikë dhe pastaj shikojmë Bale në stol. Fillon Cikaleshi, Cikaleshi shkëlqen dhe më pas ulet stol Delsa Diku. Ndërkohë tani luan Cikaleshi. Unë nuk do t'i argumentoj vendimet e trajnerit për arsye se këto janë vendime teknike, por ka një moment që ndoshta edhe në formacionin me Italinë ndoshta duhet të kishte qenë diçka më ndryshe, lojtarët më në formë ose mënyra është kritikuar krahu i djathtë edhe nga vlerësimi që është bërë në media me Andi Lilën. Nuk është se duhet ndalim aty pse futet këtë ose pse nuk futet këtë, por ndoshta ky ka qenë momenti që Debiazi është kritikuar shumë gjatë gjithë qëndrimit të tij në Itali për krahun e djathtë ose mënyrën se si luan, domethënë. Ndërkohë ti ke një Roshin e ke futbollist mjaft mirë krahun e djathtë, mund të fushësh atë dhe Latifin në të majt ose ke Lullakun që po kalon një moment mirë, pra ke disa alternativa. Megjithatë ishte një 90 minutësh i interpretuar mjaft mirë nga skuadra jonë, pavarësisht rezultatit, e tha dhe Turi, domethënë nuk është, besoj unë se është çështje e zgjedhjes që po të ishte një tjetër mund bënte më mirë ndeshin me Italinë. Normalisht. Tani ne nuk mund të flasim me nëse, sepse ajo ka përfunduar, me nëse është po. Pra, e përgjithshme është që u paraqit një skuadër simpatike. Zhvilloi një ndeshje mjaft mirë do thoja, sepse përballë kishim 4 herë kampion të botës. Edhe ato lindi kampion, që në fillim ato lindi kampion, strategjia, mënyra, përgatitja, çdo gjë është nivel tjetër. Ne kemi arritur në këtë nivel për arsye se kemi dhe një grup futbollistësh të mirë që janë rritur dhe punuar jashtë. Është drejtë që unë mendoj që nuk është se kemi vërtet ato futbollistë të viteve të ardhme që ka pas Shqipëria, se ka pas futbollistë vërtet më të mirë mes fushë, me Demollari, mos filloj me emra. Por ky është një grup i mirë që vjen, është rritur jashtë, ka një mentalitet ndryshe, punon ndryshe. Kjo ndeshje me Italinë ne nisëm mjaft mirë ndeshjen, ndoshta çështje fati, pa pikuri e futbollistëve, ndoshta në mënyrë rasti po them Cikalleshi më tepër fat, ndërsa rasti tjetër i Roshit në fund pjesës së parë, ndoshta më qetësi,
në një farë mënyrë sigur u hipnotizua nga Buffon. Këto janë raste që ne jemi një ekip i vogël, pra dy raste krijon duhet i shnosh. Ekipi jon dy tre raste krijoi, nuk arriti ti konkretizoj. Dhe Italia nuk është se bëri ndonjë gjë të jashtëzakonshme. Nuk është se nuk u impenjuan maksimalisht. Pasi Italia ne kemi parë edhe ndeshje të tjera kualifikuese, nuk është se është gjithmonë një ekip që të mban topin, bën pressing, vën vështirësi me sulm, me kundërshtim. Madje në analizat që po bësh ishte edhe ideja që përgjithsisht si Belotti ashtu dhe Immobile kur luajnë ekipet e tyre luajnë si qendrësues, pra një jo me dy. Ndoshta mënyra e skemës si kishte zgjedhur Ventura mund të kenë ndikuar edhe pak kjo. Po megjithatë ndalim tek ekipi jon, mendoj që në kompleksitet ne bëjmë një ndeshje të mirë. Humbja vërtet gjithmonë dhem, por tumësh përballë Italisë nuk është ndonjë dramë e madhe që duhet përjetuar. Më tepër, pastaj nuk është se pati edhe ndonjë humbje që të humbje turpëruese, një humbje që ti nuk performove fare, sepse megjithatë ekipi luajti mirë, pati disa inkursione të mira, mbajtëm topin pjesën e parë. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne kemi pasur gjithmonë idenë që të mbrohemi dhe të rriqemi 20 metra të fundit, 30 metra, ndërkohë në ndeshje me Italinë ekipi luajti mirë, organizoi topin, doli përpara, por problemi që në pjesën e dytë që bien energjitë. Ndoshta aty duhet kishte lëvizur më shumë Debiaz, me zvendësimet që bëri nuk është se i dha ndonjë impuls të ri lojës. Ndoshta duhej një mesfushor më inteligjent, po marrim Abrashi, Xhaka, më shpërthys, sepse Bashës i ran energjitë. Lila në krahun e djathtë tham që nuk ishte pra e shoh nga ajo çfarë po thoni që gjithsesi edhe të drilon ke ato rezervat e tuaja për zgjedhjet e Debiasit në një farë mënyrë apo jo pak a shumë përderisa ke një farë rezerve për lojën që mund të merrte të paktën pjesën e dytë ku ti gjykove se me disa lëvizje jo ashtu siç i bëri po ashtu siç i shprehet ju loja mund të kishte tjetër rendiment apo jo. Është drejt, tani unë nuk do bëj trajner se nuk kam takrin të bëj trajnerin, por si e kuptoj në futbollin, ka lojtarë si futbollin, për shembull Latifi është lojtar që po shkëlqen kampionatin shqiptar, ndërkohë ka shkëlqyer me Skënderbeun kupat evropiane, ka shkëlqyer sërish me ekipin U21, që është ekip kombëtar, sepse aty dalin lojtarë që bëjnë pjesë e kombëtarëve të madhe dhe aty ka zhvilluar të gjitha ndeshjet dhe ka treguar një nivel të lartë. Pra është një lojtar me vlera që ti mund t'i japësh një mundësi. Ske pse eksploron me po marrim rastin tani se nuk do të marrë rastin e Lirës, por domthonë këto janë punët e trajnerit. Në këtë aspekt unë mendoj që ka gabuar. Okej. Okay. Turi për ta vazhduar logjikën e këtyre lojtarëve për mos ju rikthyer më pas në minutat e ardhshme të emisionit, mos ndoshta kemi të bëjë me nota jo profesionale, pra ky kundërshtim i hapur, kjo dalje e hapur kundër zgjedhjeve të trajnerit. Dhe a mendon se gjatë kohës që Debiazi drejton këtë skuadër, kjo është dhe periudha më e errët e tij? Shiko, ta ndajmë dy pjesë. Pyetën tatë do të përgjigjem me dy pjesë. Ta kapi të momentin e parë, unë jam i prirë të disiplina. Ai është një ekip futbolli që duhet të jetë si një fizharmonik, të ketë një harmoni. Nuk diskutohet. Pra, e thash edhe shpartë që trajneri është dirigjendi. Trajneri i mbledh, trajneri i stërvit, trajneri i futfush, trajneri i bën skeme, trajneri i mëson si të luajnë. Pra në këtë pikë trajneri është i gjithpushtetshëm dhe kundërshtit ndaj trajnerit unë i quaj të pandershme dhe të palogjikshme. Pra jam kundra në mënyrë kategorike. Trajneri është përgjegjësi. Marrëm konkretisht rastin e holandezëve. Holandezët vendosën blindin trajner, performojnë disa ndeshje. Neshën e fundit që patën Bullgari u mund, e hoqën kontra njerë e shkakun, pra ikën a i si tra njerë. Ato më gëmëlloj, ato futbolista, mund të këtë përëndime që ka lënë jashtë futbolista të tjerë, emrat tjerë, tjerë, pra ato ka gjykuar, nuk e ka gjyku njëri blindin pse ti more këte letë, e gjykojnë për rezultatin. Rezultatit atit është jashtë objektiveve të Hollandës dhe iku, e la skuadrën, nesër kanë misor me Dalik, e ka zvëndësi ekipin. Marim Ranjerin, trajneri më i mirë. Holanda se s'do ndërpres, po Holanda ka një moment që është një brez që çansi ka, futbollisti nuk i thon njëri atit, nuk i ka një brez lojtar tar. Nuk i tha pse ke grumbullu këto. I than urdhoi trajner me skuadrën çojnë këmb kampionat botror. Në moment një ndeshje, dy ndeshje do kishte gabime, domun rrezikon skuadra që mos hyj. Shkarkohet trajneri, nuk i thotë njëri tjetër që fare se morat këtë smarate. Nuk i hyn njëri këtu në analizë. Ose hy marrin Portugalinë e grupit ton, që doli kampion në Europë. A e mundëm në neshën e parë?
Sa mundëm ne dhe hoqim trajnerin ata. Hoqim trajnerin me anton. Pra trajneri më përgjegjësi. Dhe në rastin ton është Debiazi që më përgjegjësi. Pra Debiazi grumbullon, Debiazi do dëgjohet. Këto kundërshtime të tjera nuk i quaj fare të drejta, janë të padrejta. Me këtë se nuk po filloj çdo lojtar thotë unë meritoj të luaj skuadër, ç'kuptim ka? Atë janë lojtarë që grumbullohen. Po janë 22 plus portierët janë 25 të grumbulluar, mos më shumë me vjet. 11 do luajnë futboll, 50 janë rezerva. Kush ka formën më mirë do grumbullohet. Para pretendimeve të tyre se qyhet drejtë sepse nuk ka për shkak se këto kanë disi vela të mëdha midis atyre që luajnë aty në Islandë. Nuk ose shquan. Lojtar klubesh edhe ato klube që luajnë përveç hyjsit, që luajnë Napolin, me vetë që është një klub që po merr emër kohë të fundit, pjesa tjetër kush kërcen? Kush janë lojtarët e 10 klubeve këne? Mavra që luajnë Hamburgun, Hamburgu po dal për kategori. Pra është në mbietes. Me vetë që është lojtari mirë, çandërbeku mirë që janë ndjen mungesë. Kush ky Ajeti është rezervë? Ke Torino, nuk shquhet. Bile luri dy ndeshje bëri gaf, bëri ato gol. Pra nuk ose ne kemi lojtar të mëdhej që po abuzojmë me lukën. Ne gjithë lojtarët që luajnë për klube. Për klube, lojtar klubesh, më vjen. Kështu që edhe ky këto pretendime tyre si qyt të drejta. Ato ide ka në kokë. Ai ato grumbullon. Bota futbollistike ka shumë shembuj. Futbollistë është mëdhej që nuk janë thirrur se janë lënë stol nga trajnerët e vet, për ide të trajnerëve. Për shembull, marrim rastin e të famshmit Shenë të Gjermanisë, që e qiti Gjermaninë kampion bote me Beckenbauer më kështu. Kishte grumbulluar Necer, lojtari më i mirë në botë së kohë. Nuk e fuste. Preferonte Overatin, lehtë në stol. Por nuk thonë Necer, unë nuk vi më kombëtar. Aty u grumbullon, aty rrit në stol gjithë jetën e vet, derisa nuk u grumbullon më. Ose marrim për shembull shembullin e Berzotit që e qiti Italinë kampion bote. Në 82-shën, me Bekalosin, me Sfushori Idrit, nga lojtarët më të mirë në Itali, talent, nuk e grumbullonte, bile ai replikonte në distancë me qisa merr me fjalë. Qit Itali kampion bota ai, s'ke çaj thua ti me fjalë. Kështu që këto janë shembuj që më vijnë mua tash ndërmend, po kështu ka edhe në për klube të tjera të mëdha, që trajnerë për shkak janë lojtarë, po që nuk ka ide të vetë, ma përgjithësi trajnerë për ato. Me fjalë. Patjetër, edhe prandaj thash që duket si mungesë profesionalizmi në këtë rast kur lojtari ngre krye kundër trajnerit. Tash e pastaj tepër një situatë i përket shkëlqimit të skuadrës. Jemi para krahasimit që bëjmë me edicionin e vjetshëm kampionatit evropian që ne morëm pjesë. Pra është rezultati më i lartë në historinë e futbollit shqiptar. Dalën grupe dhe hyrën në kampionat evropian. Dhe ne tash kemi këtë model ta lënë hym kampionat. Pra ti tash e shef eliminatorin e kampionatit botror si dështim duke e pa me kualifikimin e kampionatit evropian. Mirë po harrojmë që grupi ku bënim pjesë kampionati evropian shumë më i lehtë se sa grupi ku bëjmë pjesë. Pa diskutim. Ke dy kampione bote. Një që është 4 herë, një që është 1 herë kampion bote dhe 2 herë 3 herë kampion Evropë, është Spanja dhe 1 herë kampion bote. Pra ti ke grup shumë më të fuqishëm se ç'kish atje. Dhe tash ti thotë do dal para Italisë ose para Spanjës. Jo, shkoj. Vetë Debiasi ka deklaruar. Po jo, po thën para ndeshmit Italinë që kanë pretendime për vend. Po bëmë, pra nuk është puna se çfarë. Ka një objektiv. Për të kualifikuar duhet dalësh i parë ose i dyti. Bile dhe i dyti bën ndeshje play-offi, me fjalë. Pra Italia ose Spanja do bëjmë ndeshje play-offi. Të shikoj ti këtu. Është utopikët me ndoshta që jesh mbrapa Italinë ose Spanjës. Pra këtu në këtë pikë në objektiveve, un nuk, do të thon, ato janë objektive që vendos federata, trajnerë e tjerë, për të motivuar skuadrën dhe mirë bën, por që asnjë tifoz ose sportdashës me dy para mund ko, nuk pretendon. Unë pretendoj, po, të dalë, të konkuroj, të luaj me Liechtensteinin, me Maqedoninë dhe me Izraelin, dalë para këtyre. Kjo është objektivi. Pra dalë që i tretin grup. Bëjmë së përdela si tretin do, sepse Izraeli është shumë agresiv. Unë kam pa Izraelin edhe me Italinë, atje, dhe Italia bëri me përmbysje fitoi ndeshjen, sepse ka luajë avantazh. E kam pa edhe këtu me fjalë Izraelin, e kam pa edhe në Maqedoni, është një skuadër shumë e fortë. Po as Izraeli nuk pretendon të rrafë dalë para Spanjës dhe Italisë. I kam gjuhë dhe objektive këtyre. Kjo është për sa i përket marrëdhënies së skuadrës me trajnerin. Pra këtu duhet të ketë hierarki, duhet të ketë disiplinë dhe jashtë këtyre nuk mund dalësh dot. Kush jashtë edhe ka penalitete për futbollistët që bëjnë kështu. Dhe nuk e shohin më kombëtarën në sy, qofse bën të tilla gjëra, pra shtohen nga vetë federata e futbollit atje. Qëpse bën tilla gjeste. Këtu s'ka pas një reagim nga federata normalisht. Nuk e di se çfarë do bëj. Jo, deri tani. Tashti marrim, tashi pasaj përket performimit edhe marrëdhënies së shkëlqimit skuadrës etj. I thashëm më përpara, po i kthejmë edhe prap.
Për mendimin tim personal, për mu Debiasi ka kry misionin e vetë në Shqipëri. Nuk arrit do të më Debiasi atë që arriti vjetë. Pra Debiasi e dha që kishe për dhanë me fjarë. Që do të thotë që ndoshta duhet largoj? Për mendimin tim po. Nuk kishe që ajepte, nuk kishe që ajepte më Debiasi, nuk ka që ajepte më me fjarë. Për mendimin tim. Atë të pasaj ka specializa, ka borde drejtosish, ka ekspert që e blersojnë pasaj. Po për mendimin tim, çak kishe për të dhënë Debiasi e dha me skuadrën. Dhe arriti suksesin më të madh të gjithë historisë së futbollit shqiptar, që është kriju ekipi kombëtar, na çoi në një kompeticion shumë të rëndësishëm, siç është kampionati evropian, që është një kampionat shumë i fortë, me skuadra shumë të mëdha. Na çoi aty dhe na rreshtoi përkrah skuadrave më të mira të Evropës. Pra jemi ke më të mirë dhe u rritëm shumë edhe në renditjen e skuadrës. Që në këtë moment për mua Debiasi e kreu misionin e vet. Dhe për mendimin duhet të vinë të tjerë që të kenë objektive të qarta çfarë do bëjnë me ekipin kombëtar, por edhe Federata e Futbollit çfarë do bëjë me përgatitjen e fidanistës, prodhimin e lojtarëve, sepse po i referohemi vetëm lojtarëve që luajnë në shtetet që s'kan pas lidhje fare me kampionatin shqiptar. Për shkak të emrit që përmend ne Xhaxhës që luajnë në kampionat shqiptar, as kampionat lojtar përgatit nga trajnerë zviceran tuaj. Me vjerë, të shqipë, do kemi dhe ne qikë ma dhejnë Albanië futbolista, për jam, me vjerë. Pa tjetër, si që është Balaj, si që në këtë tjetër, duhet përdoj më shumë futbolistët mirë, këto që dalën dhe të kemi dhe këto objektivet qartë. Por kjo donë fëgjizim në klubeve. Pra ekipet fidanishte, akademi dhe klubeve. Duhet se jemi largë në të tjetër. Jemi shumë largë, shumë largë. Dhe havim sytë në kampionatet dhe ujet, që përgatisin tjera, dhe ne marim gatshëm. Neve përgatisin dhe futbolista ma dhejnë Albanië, apo ja. Jo se s'kemi nxjerë, jo se s'kemi nxjerë, po janë pak me ata që duhet të jenë realisht. Normalisht. Se Balaj e, ku ta dijon, ky Cikalleshi, ky Sulmusi Korçës, Shkodrani. Latifi, Sali. Sali, jo, Latifi është kosovar. Sali. Plus, këtu, kampionatin tonë. Po Sali, për shembull, është prodhim i Jonit, me fjalë, që nga ekipet e moshave të dyja. Pra janë me kohra lojtarët, Ansia Gold dhe të tjerë, po s'po nxjerr më. Me fjalë. Është vërtet. Po aktualisht, i fundit është Balaj. Dy janë lojtarët që grumullohen rregullisht dhe që për mendimin tim e meritojnë, dy portierët, Alban Hoxha dhe Orges Shehi, që janë kampionatit shqiptar. Po, dhe ato janë moshë relativisht lartë, për shembull Gesi është pak të dovarit pucët, shumë shpejt nga futbolli, ku janë tjerët. Për shembull ky Strakosha po, që ishte sepse këtu. Edhe Borna kemi të garantuar për 10 vjetë minimalisht. Po, janë aq pak sa ne numërojmë emra. I themi emra 1 2 3 4 5 6 kam marrën. Pra duhet që të ketë më shumë. Edhe që me vërtet pastaj ti themi që bujro klubin e gjerë. Duhet ndjekur një strategji mënyra se si funksionojnë klubet, se si funksionon ekipi kombëtar, tani ka filluar dhe një nismë e re duke aktivizuar trajnerë për moshat, grupi Veriut, grupi Jugut, për po duhet një punë më madhe, ne nuk kemi ambient i lartë. Ktu në ambientin shqiptar realisht jemi shumë larg. Drilo, në këtë vështrimin tënd, e ka mbyllur normalisht flas ciklin Debiasi në kryet e kombëtarëve shqiptare. Objektivi primar i Debiasit në ardhmën e Shqipërisë ishte që të krijonte një ekip cilësor me objektivin për të bërë pjesë e një kompeticioni madhor si europiani ose botëror. Që arriti. Europiani u kurzuan në mënyrë mjaft mirë, shumë element ndikuan që Shqipëria u bë pjesë e Euro 2016. Zhvilloi një performancë mjaft mirë në Francë dhe më pas fillon kualifikueset për botërorin Rusi 2018. Në këtë moment është mbyllur një cikël dhe fillon një cikël i ri. Kjo ishte dëshira e Debiasit për qëndruar, nuk pati ofertën, ndoshta që ai dëshiron dhe vërteta kishte për të larguar, se disa herë ka shprehur në media vendas edhe të huaja që dëshiron të largohet ose largohet vetëm për një ofertë të mirë për një ekip të madh. Kjo nuk i erdhi kur dhe pavarësisht saj, pavarësisht dhe është thelbësore, sepse nëse ai do kishte një ofertë mirë, nuk do qëndronte ke Shqipëria. Shiko, Debiasi... Mos harrojmë se edhe Shqipëria i dha emër Debiasi. E njohi çik mirë këtë, e njohi çik mirë këtë, e njohi çik mirë këtë kampionat italian dhe e njoh Debiasin, ku ka bësuar futboll. Do të durojë një minutë edhe tash. Ky kur e luaj futboll me Atalantën me këto klubet e mori Inter një vit sa tifoz me Interin një vit. Edhe si performancë si trajner, nuk është se Debiasi ka qenë në elitën e trajningut italian. Ka qenë një trajner që është provuar me skuadrën si Udinese, si Torino nga pak dhe është larguar. Pra nuk është se është ke trajnerët siç janë për shembull Lipi, Ancelotti, Contia, siç kanë qenë më të vjetrit,
trajner italian ky. Po ishte edhe ke ky nivel mesoj se do vinte ke Shqipëria. Nuk është ke këto. Është një pa, është një trajner që më shumë ka trajnuar skuadra të vogla, kategorisë dytë, të Series B më shumë, me fjalë, pa që është i ngjashëm me kampionatin tonë ose në Itali e cilësojnë si një trajner që merr ekipet e mbjetesës, pra ka mënyrën motivimi që i shpëton. Për të kap mezin e tabelës, ky është objektiv. U bën gjitha këto faktorë, ndikuan, shkuam në Europian, zhvilloi ndeshje mjaft mira, u mbyll cikli, tani priti oferta, nuk erdhëm, vendosi të qëndrojmë në Shqipëri. Në këtë moment ne nuk kemi asnjë objektiv, domethënë, sepse objektivi që duhet të kemi është që të krijojmë një ekip cilësor për eliminatorët e ardhshme të Europianit. A nuk është vendi i tretë një objektiv? Pavarësisht deklaratave të tyre për fundin dytë. Për arsye se nuk është një objektiv, një ekip, sepse mban dhe në tonus skuadrën, nuk është puna thjesht që vjen nga europiani, sigurisht që ke një pjatë caktuar dhe do shohësh që okay, do lëm Spanjën dhe Italinë, janë dy ekipe që si arrim dot, do renditim pas tyre, por edhe Izraeli nuk është një ekip që mund ta konsiderojmë të lehtë i dobët. E pam çfarë na bëri këtu. Po pavarësisht pra ne kemi mundësi të përballim Izraelin, ja tha Turi, nuk është puna sigurisht. Pavarësisht se çfarë ndodhi. Ne mund ta pretendojmë vendin e tretë, por mendoj unë personalisht, më thelbësore është që ne të krijojmë një ekip cilësor për eliminatorët e ardhshëm se sa arrim vendin e tretë. Dhe me këtë duhet të them që ti duhet i hapësh mundësi dhe të shikosh lojtar, do jetë Biazi ose nëse do jetë një tjetër se çfarë ndodh, por ideja është që mendoj që do vazhdojmë me Biazin deri në fund. Pra duhet i hapësh mundësi Latifi, duhet i hapësh mundësi Grezës, duhet i hapësh mundësi Hyks, duhet i hapësh mundësi lojtarëve të rinj që ti mendosh një ekip edhe të provosh një lojë të re. Tani ti ke humbur gjitha, nuk ke më, nuk është se është dole vend 3 ose vend 4 dhe është një arritje e madhe. Në këtë moment ti do shohësh, ore, bëjmë edhe një lojë të bukur që ti kënaqim këto tifozë se këto prandaj vijnë. Edhe takt krijosh disa lojtarë nga U21 ti marrësh, ti hapësh një mundësi të re, të shikosh në krahun e djathtë ke Hysen, çfarë do ndodhi po mos luan Hysaj, do fusin Veselin, pra tak. Në një farë mënyrë të krijosh një ekip që ta kesh gati për eliminatorët e ardhshme. Se në këto eliminatore një pjesë e mirë e futbollistëve duket se kalojnë mosha edhe mes fusha. Basha ka kaluar, po themi është 30, me Mushaj po ashtu. Është lojtar që Shqipëria vërtet ka nevojë, por është një moshë që fillon edhe bie ajo shpejtësia, forca fizike dhe këtë e pam edhe me Italinë që pjesën e dytë për shembull Basha ishte i fikur. Edhe me Mushaj deri diku. Pra, gjithatë Debiasi është quar si trajner që prurit që ka sjell, pra të paktën në kohën që ai drejton kombëtarin, kanë qenë lojtar efikas dhe cilësor. Po prurit, do të thonë kohën e Debiasit. Për këtë kemi marrë që vjen fakti që si lojtar të shikohet se për këtë paguhet 5000 euro vit apo. Se kjo është puna e tij që pra, shikohet në mënyrë ka qenë korrekt këtë pjesë. Vetëm në ndeshjen me Bosnjën që Shqipëria luan nesër, ka marrë dy prurë të reja, Takun dhe Kedi Barën, që luan Atletico në Madrid. Kedi Barë është një lojtar, ai luan rregullisht ekipin e parë. Ka luajtur me nuk duhet na emociononi çik këto momentet e para, sepse do zgënjehemi si me Manen. Që ishte ke një lojtar i Interit, edhe ke pizës po e fut Gattuso. I kështë të thënë që fëse zdo i bindesh lojës klubit, që fëse ledzoni... Po, përfundosh në park, hik në park, luj me kalamojt me fjallë. Pra e kam fjallë që zdo të sugjesionohen shumë, por t'i provojmë që kemë të. A dhe pasem pra? Po, këtu e kam fjallë që do provojnë, të provojnë të shofi, dhe më misë të këndeshe misorë, ku do provojnë ata. Dhe ky përndaj për im letha që ti shofirë, sa japin. Edhe ty në që kritizerve, që pretendojnë ti thotë urdoja, ku është i veli tyre. Se bën këtë ja për shemb. Po patjetër. Ai mund të fusë edhe Hoxhën trajner. Ashtu është për portier. Po shoh sa vlen. Qofse ka performancë kërcyeshme të luaj, ka sulm shumë mirë Bosnjë. Pra e vën prov portierin. Lu Xheko, lu lojtar shumë të mirë këtë Bosnjë. Se nuk do bëhet analiza se është po fundimisht vendos trajneri se shikon sa impenjohesh të vitë. Po insistoj këtë disiplinë. Kush ishte ai futbollisti i dalë që si dha dorën trajnerit? Pele ish kush ishte? Pele. Nuk e shem kombëtarin me sy. U prashtu. Në European. Po më nuk e dha dorën trajner kur nxorë trajner. Jo më jo, ishte ndesh eliminator me Venturën. Ndesh emisor nuk e di çfarë ndroi. Nuk i dha dorën, zgjatë dorën trajner nuk e ndroi. Iku nuk luan me kombëtarën. Shi sa drastik janë ata. Pse si dha dorën trajner, iku nga kombëtarja. Jo më të fillosh të thosh pse s'u futbum se futte, nuk ka kështu. Nuk ka kështu. E ke prish ekuilibrat në grup krijon atë fillojnë përçarjet. Fillon përçarja. Deri në këtë moment që kemi arritur, që kemi pasur sukses, është thënë edhe në mediat ndërkombëtare. Është fryma e grupit. Është fryma e grupit. Në moment që cënohet fryma e grupit, fillon përçarjet, fillon edhe kjo është ajo që themun që mungon dhe lideri. Mos ndoshta ka dhe një ftohje, si është ftohja midis Debiazit dhe presidentit Duka. Duket sikur ka dhe një ftohje mes tyre.
Po parashyet nuk i dim, po ty të duket se është shkruar një hendek në marrëdhëniet të Kreu Federatës Kreu i Kontarit për Puerto Ricon. Kontratën. Jo, është deri në fund të eliminatorëve. Deri në fund do ta shohim ne. Po gjithsesi, mendoj që kontrata varet nga klauzola që ka dhe mund të ndërpritet. Mund të pritet tani patjetër, patjetër. Po jo normalisht kontrata duhet deri ta përfundoj deri në fund të eliminatorëve. Po. Pastaj është e vërtetë në një farë mënyrë ka dhe një ftohje mes De Biazit dhe presidentit të Federatës së Futbollit. Ndoshta rezultatet e fundit, mënyra, ndoshta si kam pëlqyer pak, mendoj edhe këto reagimet e De Biazit në mediat italiane që po erdhi një ofertë mirë, ndoshta se është italian, luan shumë mirë me median. Por kjo nuk ndikon mirë te ekipi kombëtar dhe po e shohim edhe këto pasoja, tre humbjet, jo se kanë ndikuar vetëm nga kjo, por mendoj që realisht je i fokusuar në një punë dhe ti do përqendrohesh dhe do punosh për këtë. Tani në momentin që ti thua do të pëlqenë të drejtohet Italinë ose duan Anglinë ose duan një ekip kështu tregon që në një moment nëse të vjen një ofertë që s'terdhi asnjëherë dhe s'mësoj se mund të vi, ti thua largohem, po me këtë çfarë bëhet domethënë? Është edhe një lloj përgjegjësie që mban. Dhe pastaj bën edhe këtë të dashuruarin që ndihem mirë, unë nuk e kam lënë Shqipërinë edhe për oferta shumë më të mëdha. Edhe këto ndikojnë. Ska pasë si e kanë ferë. Absolutisht, janë për këto. Këto që ka thënë. Ne ndjekim sot gjithçka është transparente. Marrin vesh çfarë projektesh kanë ekipet, për mas 2 vjetësh, 3 vjetë këtë do marrin si futbolliste, këtë do marrin, kush do ndrojë, kush do i, sot gjithçka është transparente. Nuk ka pas De Biazi, janë si kërkesë. Por do të kishte pas kërkesën, jam ndim që e kishte ikur. Edhe ke Palermo që u diskutu, nuk e mori presidenti Palermos. Ke Palermo që është Palermo ishte për të dalë për mbietes, dhe kanë ndryer 3 trajner deri tash. Pra fati aty ai do ishte, do ikte edhe nga atje. Me fjalë se do, kështu nuk ka pas ai oferta. Ai bën ky klub, do për ofertën më e mirë që është bërë aty në gjithë karrierën vet ka qenë profesorë së Shqipërisë. Më e mira. Edhe pika më e lartë e po, e trajnimit. Sigurisht, kjo është me trajningun, normalisht. Jo, është vërtetë. Sepse me këtë u njoh edhe në mediat ndërkombëtare, folën gjithë. E Faturi ka drejtuar skuadrat në niveleve të ulta. S'ka Modë në Udinese, Modë kur ishte edhe Torino, e hoqën nga trajneri, sepse kishin objektive të tjera shumë të mira, që objektive më të larta se sa gjendje ku ishte. Pra këtu nuk është i suksesshëm ai. Ai i suksesshëm ka qenë me ne. Patjetër. Edhe me këto skuadrat e Series B që i ka marrë mes. Po jo se ka shkëlqyer në trajnim De Biazi. Është i shkollës italiane etj etj, po nuk është trajneri këtyre niveleve që përmendëm më lart. Kjo është e vërtetë. Jo, faktikisht, faktikisht me atë çfarë ofron Shqipëria, ne mos pretendojmë ta vinë trajnerë si Ancelotti, si trajnerë si ky Kontja, me çmendra ndodhin këto. Absolutisht. Në fakt jemi çik, do të jemi me kampionat. Ato kanë hu tjera objektive, por të pakun trajnera që marrin vesh ka futbolli, që kanë militu në kampionatet të forta, ku luat futbol me fjallë, dhe ne të jemi të knaqëm me këta. Pa diskutim, pa diskutim. Kjo është, të shikë, kjo është nivelli jo? Po incidentin me tifozët, pra atë që u zhvillua si model në fushën e lojës, në farë mënyrë një lloj grupimi tifo grup le ta themi e prish atmosferën dhe krijon një imazh jo të keq, jo të mirë për tifozorin shqiptar. Si gjykon? Jan, domethënë erë nuk është gjësi mirë, është gjësa antisportiv, por më tepër që po e bën ka shi në një ndeshje shumë të pritur, në një ndeshje që shqiptarët u shkulën shumë miqësore në fund. Po edhe miqësore, po edhe shumë njerëzore kuptimin. Pra ajo performanca e mrekullueshme e tifozave ton kampionat evropian që u qytën tifozët më të mirë. Vërtet. U prish për një 10 minutash, pra se disa njerëz u shkrep me nes tymuse e ku ta diun çfarë ishin ato shashka stadiumi, nuk e di tash se cili ishte shkaku, kur nuk kishte asnjë lloj momenti, pra ne atë që fituam në Beograd, pra që atë sjellje të keqe që tregon tifozët atë ndeshje, e manifestuam në ndoshta në nivele shumë më të ulta, sepse ne nuk sulmuam njerëj, nuk invadon fushën etj etj, pra, por nuk pse prapo nuk e quaj e që një sjellje të mirë dhe vetëtarët italian, duke filluar nga De Rossi, e gjithë thanë që është e turpshme të thotë që ne që kemi marrëdhënie të shkëlqyeshme, po të manifestojmë tilla ngjarje. Pra, nuk u prit mirë nga gjithkush këtë, edhe si nga futbollistët, nga trajnerët, por edhe nga tifozët me dy parë me kokë, pra nga komentatorët, nga analistët. Tash si ishte kjo punë? Kjo donetim po hetohet. Ka pas deklarata, fillimisht e morën përsipër plisat e Kosovës. Ato plisat patën bodha të ngjarën e rëndëshën e Kuksit me Polonin,
që i gjytën atij futbollistit polak edhe që udonu, Varshavës, u donu fusha, u donu klubi me gjobë, me gjithë, pastaj u fal nga këto komisionet që ndërtojnë, nga këto apel, gjykatat që ngrejnë këto apelet me fjalë që bëjnë apelojnë vendimet, por që ishte një ngjarje. Tashi, pastaj nuk qekan pisat, qekan një grupim tjetër, tifozërie, që ja tha federata dhe që kemi lexuar që thotë nuk do t'i pranojmë më në stadium. Kto sepse prishin imazhin, por jo vetëm prishin imazhin, që është kushton shumë sepse ne me këtë kombëtar futbolli përfaqësojmë edhe Shqipërinë. Pra ato kanë qenë jo vetëm futbollistë, kanë qenë edhe si ambasador. Patjetër. Pra sepse ajo është niveli më i mirë dhe kanë qenë dhënë shkëlqyeshëm kuptimin e sjelljes për famimin e fushës etj. Dhe ato kanë qenë modeli më i mirë për neve, pra përfaqësojnë Shqipërinë ata. Edhe nëse kemi neve një diçka që na përfaqëson me dinjitet jashtë, është ajo kombëtarja. Albania që thon ata me fjalë. Dhe këto tifoza na e prishin, pra është gjënafësh me kosto të madhe për ne kjo, sepse me zor po rregullojmë imazhin, vjen i vogël, me çfarë mund përfaqësohemi ne? Ose thaj të rrezikojmë tash dënimin. Kjo është pjesa e dytë pastaj, dënimi, penalitetet. Të rast janë. Kë janë disa penalitete janë me gjoba që në një federatë vogël lekët i kemi me kursim se 50.000 për çdo para që ty mund të përdoret për një gjë shumë të mirë, një fushë më tepër. Po një fushë më tepër, një infrastrukturë më shumë, një furnizim më i mirë me topa, me çaj duhet futbollin, me porta etj etj. Pra këto lepse ti çem atje ne. Dhe tjetër pse mund të dënojnë fushën, të luash me patifoza ose të spostohesh ti kështu. Pse? Çfarë nevoje ka? Pra këto kjo do një analizë mirë dhe për mendimin tim qoftë federata vendos që këto ekstremistë ti parashtoj që çkemë të, sepse nuk meriton. Ka vendosur pronëmish grupi i këtyre nuk do të mos bëjë një dëm shumë të madh, i bën një dëm shumë të madh futbollit, por dhe imazhit të vendit tonë. Është vërtet. Drilon nesër kombëtarja jon luan miqësorën e parë për këtë vit, mos gaboj, kundër Bosnjë Hercegovinës në Elbasan Arena. Dhe është prova më e mirë e për të treguar edhe një herë se çfarë po ndodh brenda kësaj kombëtareje. Si shikon këtë? Është një ndeshje vërtet e rëndësishme për treguar dhe për t'u dhënë mundësi atyre lojtarëve që kanë dëshirë dhe lojtarë që trajnerët e Biazi mund të përgatisin në një farë mënyrë për ndeshjen e radhës, mos gaboj, me Izraelin. Pra është larg, më 11 qeshor. Patjetër, po do ketë edhe një ndeshje miqësore, por sepse datat e FIFA-s dhe të UEFA-s janë të zënë dhe kjo është një ndeshje mirë që ti fillon dhe krijon një den për Izraelin. Sepse Italia mbaroi kaq që ishte mori fund ligu kjo ndeshje, është harruar, tashmë vëmendja është tek ndeshja e radhës. Vërtet është një ndeshje miqësore, por unë mendoj më tepër thelbësore se duhet fituar. Kjo ndeshje është një ndeshje që ti duhet t'u japësh mundësi lojtarëve të gjithëve për të parë dhe për të provuar kush janë lojtarët që ti vërtet mendon se po këto mund t'i kenë për të ardhmen, lojtarë që mund të aktivizoj me Izraelin ose me Spanjën. Dy ishin lojtarë të rinj që s'kan qenë pjesë kombëtare, siç e thash edhe pak më parë, Afrim Taku dhe Kedi Bare. Po nuk besoj se Afrim Taku do jetë pjesë e kombëtares, po Kedi Bare është lojtari i një perspektivës. Jo, është pjesë e të krumulluarve në kombëtare për këtë ndeshje. Nuk thash pjesë e formacionit. Po, patjetër mund të ketë dhënë minutat e tij, varet si shikon trajneri, ke mundësinë që ndeshje miqësore të aktivizosh 7 lojtarë apo më shumë dhe kjo është një gjë pozitive që mund t'i japi minuta të gjitha. Megjithatë, mendoj thelbësorisht mënyra dhe formacioni që do përdoret në fillim të ndeshjes, pjesa e parë, ajo është më rëndësishme, por kam përshtypjen që do marrë minuta ata lojtarë që kanë luajtur më pak dhe ata lojtarë që i kanë treguar, i kanë dhënë indicie dhe Biazit në stërvitje që ne meritojmë dhe kemi treguar në ekipet tona respektive që meritojmë një shans në ekipin kombëtar. Nga ajo çka ka deklaruar dhe Biazi në prag të kësaj sfide turi, është dhe fakti se Shqipëria do të luajë me një skem shumë sulmuese ndaj Bosnjës. Në aspektin tashti të përgjithshëm edhe psikologjik. Sa rëndësi ka rezultati në kuptimin e asaj çka kemi kaluar pas ndeshjes me Italinë? Sa rëndësi ka rezultati? Nuk e shoh shumë. Nga ana morale. Nuk e shoh shumë ke rezultate se sa ke ajo që don të tregoj ose don të provoj. Se ndeshjet miqësore zakonisht janë për të eksperimentuar, për të provuar futbollistë, për të provuar skema. Për shembull, po bëj sepse gjithmonë jemi mas ndeshjes me Italinë. Italian për shembull, kanë neve eksperimentuar. Kanë luajnë 4-2-4. Nga 4-4-2 që kanë luajnë 4-2-4. Pra luajnë me 4 sulmues. Dhe analizat e tyre ishin që ne krijuam shumë hapësirë italianët.
dhe që por shqiptarët nuk arritën dot të shfrytëzojnë. Kjo është analizat që bën Italian. Pra, krijuan hapësira me 4-2-4. Dhe do ta provojnë, para nuk e qyetën shumë test shumë fuqishëm nesër me Shqipërinë, do ta provojnë me Hollandën nesër. Pra, do eksperimentojnë këtë që bën këy. Pra, është efikas kjo skem apo e penalizon skuadrën dhe merr gola, sepse kanë gjithçka tash Italian dhe kanë në ndeshjen që kanë në Spanjë, sepse dy vendoset vendi parë në grup. Pra, ato do shkojnë me formacion sulmues në Spanjë, duhet me fituar në Spanjë. Sepse Spanja me golevarë shumë para, dhe të shkojnë për vetëm fitoria i qëtë në vend parë në grupë. Pra Italian, për të gatiten për Spanjën, pra që sa largë e edhe në te. Dhe për eksperimentojnë formacionin sulmues, luajnë me 4 sulmues, ka luajnë eri Italian edhe në vetë. Pra me 4 sulmues, me 2 mesfushor, pastaj 2 janë më të rëndë që kanë drejtë me Insigne, janë me 4 sulmues, me 4 sulmues, është vërtet që kanë. Kështu që edhe puna jon, pra ai do shohë të bjasë. Pra për çfarë blen kë nëshë misore, mas nëshë zyrtare. Për të ndaj sa më për ditë që më gjatë grumullum sepse me 3-4 ditë është pak, po trish më shumë, pa trish 10 ditë. Dhe më 10 ditë kompakson, ndërton, shikon, gjen konkluzione më të mira për gjendjen e lojtarëve, për mënyrën se si do luash. Për shembull, ky Bosi është test shumë i fortë. Pra, Bosi është ekip shumë është më i fortë se sa Izraeli, më i fortë se Maqedonia. Si kontingjent lojtarësh, si pozicion etj. Pra dhe me Bosin ti shef, me vërtet ku je për të përballuar këtë ndeshje. Me fjalë që ne po arritëm rezultate pozitive, jemi brenda objektivit kështu në mënyrë spektakolare pra. Pra vendi i tretë në grup është vend jashtëzakonisht i merituar, pra vend deri dhe shumë i fortë. Dhe të rrit pikë ty kur të hedhësh shortën për pra rrit sa më lart në klasifikim, aq më shumë pikë merr, aq më i shmangësh grupeve të dobta dhe hyke grupet mesatare, relativisht fortë siç i ndajnë ata kur hedhin goglat me fjalë. Kështu është kjo. Kështu që ai do shohë nesër, do shohë nesër dhe do ka thënë që do luajmë sulm. Pra do më pa e fit lojtarët e sulmit ku i ka, sepse ka kohë që i provon balën e kemi tre ndeshje me shumë golë. Pikërisht, pra do shohë sulmin ku jemi, sepse kemi luajt me Spanjën dhe me Italinë normalisht do luash mbrapa, sepse ato po u hapet të fikin derën me fjalë normale, sidomos spanjollët dhe që kanë sulmues e mesfushor që cicor bën 30 goditje në port në ndeshje. Kështu ju e quaj të gjetur formacionin që bëri me këta me fjalë. Me, sidomos me Spanjën, me Italinë, nuk ose patëm një mbyllje hermetike. Me Spanjën ndërtuar formacionin mbrojtës sepse ishim edhe të detyruar. Vetë karakteristika e loja ishte më mirë me Italinë, sepse Spanjën ishte një lojë mërzitshme pa Spanjën. Kështu që me Italinë patëm më shumë futboll, kurse me Spanjën u mbyllë. Është vërtet. Kështu që ai me Bosën do shohë, do eksperimentoj, do shohë futbollistë, do shohë të gjithë thotë ku janë, kush janë, do nxjerr konkluzionat e veta. Sot Driron, ka mbritur edhe kombëtarja e Bosnjë-Hercegovinës dhe ka zhvilluar një seancë stërvitore në Selman Stërmasi. Dhe ka ardhur pa sulmuesin kryesor të tyre, Miralem Pjanic. Pra, Bashdarević do të ketë trajneri i Bosnjës, do të ketë një mungesë të rëndësishme, pavarësisht nuk i di ende arsyet pse nuk e ka marrë Pjanic, por gjithsesi, ndërkohë që ne jemi deklaruar me dy nga sulmuesit më në formë për momentin, Sadiku dhe me shumë mundësi Cikalleshi. Tani ngjelet për të parë mënyrën se si është stërvitja që e ka menduar De Biasi, se ndoshta gjithmonë formacioni ndryshon minutat e fundit. E garantuar është që do të jetë me një skem sulmues. Patjetër mund të ketë minuta të balë, mund të ketë balë, mund të jetë Sadiku që mund të kenë më shumë minuta. Do kenë minuta të gjithë kanë përshtypjen. Pavarësisht sa i përket Bosnjës, sigurisht që Pjanić është një nga mesfushorët më të mirë në botë, një mesfushor që bën diferencën edhe kjo është një, domethënë në një farë mënyrë plus për ne që nuk do kemi kundër një lojtar që është i aftë të shnojë gol në goditjet nimi në çdo pozicion. 16 ose jashtë. Megjithatë Bosnia ka një ekip cilësor, ka lojtarë mjaft mirë që luajnë ekipe në klube të rëndësishme, kanë treguar edhe në ndeshje të tjera që është një skuadër cilësore, është një skuadër e fortë që është ndoshta unë mendoj që ndoshta është edhe më lart se ne. Domthonë për mënyrën edhe historikun e saj. Por është një ndeshje që De Biasi, siç thash pak më sipër, duhet t'i japi më tepër hapësirë lojtarëve që ai mendon se mund të jenë pjesë e ekipit kombëtar. Dhe fundi turi
Nga jo që kemi mësuar deri tani është fakti se interesimi i sportdarëve për këtë ndeshje ka qenë i ulët, sigurisht në krahasim me ndeshjet e mëparshme. Mos ndoshta kanë ndikim kjo ecurie e dobët e skuadrës sonë në ndeshjet e fundit, apo ndoshta e vlerësojnë si ndeshje miqësore? Si ndeshje miqësore asnjëherë nuk ka qenë ndeshje kanë mbur stadiumet. Ndoshta edhe emri i kundërshtarit nuk është aq i madh. Jo, nuk është problemi aty se Bosnia ka lojtar, ka futboll shumë mirë edhe në grupe shumë mirë, grupin e vet, po problemi e para punës herë ndeshjet miqësore gjithmonë ka një numër të caktuar ndjekësish. Sepse vet nuk ka objektiv. Ndeshje që është më shumë ndeshje stërvitore, ndeshje stërvitore për të pasë sesa ndeshje prestigjioze. Nuk është për shkak se po luaj Franca me Anglinë ose Gjermania me Francën që ose me Italinë që hahen, dhe aty dalin jashtë ndeshjes miqësore sepse janë emra të mëdhej. Kurse ti po bën një miqësore, siç e thash edhe më përpara, për të pa nivelin, gjendjen, lojtarë të tjerë që si ke marr, do eksperimentosh skemat, karakterin e sulmues, ndoshta mund do me sulmuar me çik më shumë etj etj. Kështu çfarë do shohën tifozët aty? Me fjalë kështu që për mendimin tim ky është shkaku kryesor që ndeshjet miqësore tërheqin pak njerëz. Pastaj edhe kjo ka ndikimin e vet, që neve nuk ose po kalojmë një formë, nuk ose se ne pretendojmë grup, edhe të shohim inkurajim, edhe të shkojmë të shohim të çunën që po arrit rezultate të shkëlqyeshme, edhe kështu që pa edhe kjo është ka ndikimin e vet. Kjo është atmosfera. Kjo është atmosfera. Odrin për ta humbjet, po humbjet ka ndikimin e vet sigurisht, por duhet të gjejmë që ne jemi aty ne mbështesim kombëtarin që ne nuk shohim vetëm ndeshjet mëdhase. Edhe Bosnia nuk është një ekip i vogël, ë, në një ekip që nuk njihet që po lumë Malta me Liechtenstein për shkak. Është një ekip që ka lojtarë cilësor, prodhon futboll, nxjerr talente. Është një ndeshje që duhet parë, në momentin që ne themi jemi tifoz, në moment kur je tifoz, nuk je tifoz për të parë Anglinë. Je tifoz si shkosh edhe Bosnjë ta mbështesësh ekipin. Edhe është një ndeshje që duhet të ketë patjetër interes, duhet të ketë tifoz, tifoz vërtet, po flasim, jo tifoz si ato që pam në Itali, një pjesë aty që kjo nuk na karakterizon. Jemi kemi tregu. Jemi paqësor, përgjithsisht jemi gjithmonë paqësor. E tregu në European. Do të them që ne kemi nevojë, ekipi ka nevojë sigurisht edhe ne të shikojmë. Është një ndeshje miqësore. Dhe do ishte një penalitet shumë i madh, jo vetëm për skuadrën, por edhe në përgjithësi për futbollin tonë, nëse ne na vjen një dënim i mundshëm që uroj që mos vi për penalizim në ndeshjen e radhës që do të kemi shpi. Shanset janë të mëdha, mendojmë fakt penalizohemi një ndeshje për çka ndodhi, po për arsye se nuk është era e parë që ndodh. Kjo është po, rasti i përsëritur, rasti i përsëritur dhe në momentin gjasat janë që të ndodhi, që të ndodhi dënim. Është dramatike në fakt, mendosh, luaj një ndeshje ekipi kombëtar pa praninë e tifozëve. Prandaj po them është është e rëndë dhe imagjino për shkakun të bjerë. Gjithë UEFA shumë e rrept në këtë drejtim dhe nuk fal. Ne shpresojmë që edhe këtë radhë ta kalojmë me injob. Ashtu shpresojmë normalisht sepse thash do të ishte diçka e rëndë që të luajë kombëtarja pa lojtarin e 12 sportarë. Ndërprerë loja 10 minuta nuk të falë. Jo nuk është pak, nuk të falë. Pa ne thash situata nuk është pa mirë. Do penaliteti do jetë rëndë. Jo, besoj se po, besoj se po. Ne urojmë që mos ndodhë pa të kalojmë gjop. Edhe kësaj radhe. Kroacisë këtyre që kanë ndodhur gjëra, penalitetet kanë qenë gjopat më stadiume bosh. Nuk të fal njëri kollaj për ta. Atëherë këtu kemi arritur në fund të këtij emisioni, të nderuar miq, kemi diskutuar në këtë emision për postndeshjen Itali-Shqipëri dhe për situatën e krijuar nga rrethana të ndryshme në ambientin brenda skuadrës, një situatë që siç e thash edhe më parë, nuk është nga më të mirat për skuadrën tonë. Unë falenderoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, Artur Korrikun, faleminderit Turi dhe Drilon Çepollarin, faleminderit Drilon për praninë në studio. Ju falenderoj edhe ju të nderuar miq që na keni ndjekur, bashkë do të takohemi në emisionin e radhës deri atëherë, natë mirë.